Pas vendimit të qeverisë që mundëson të një pag lufte për 26.000 lekësht të punësuarve apo ishtë të punësuarve në kompanit e transportit publik, bën publike detajet se si mund të përfitohet kjo ndim financiare. Dretoria përgjisë me datimeve njofton për procedurën që duhet ndjekur për përfitimin e pagës si pas paketës të tretë. Kjo është një pages shtesë, pavarësisht se këta punonjës mund të kemë përfituar nga paketat e më parëshme të ndimës. Si pas tatimeve, këta punonjës do e marin automatikisht pagesën në shtesë, ndërsa për ata që nuk kanë përfituar nga pagesat e më parshme, do të duhet të aplikojnë subjektet që i kanë apo i kanë pasur të punësuar. Administratat atimore efton të gjithi individet e interesuar të verifikojnë të dënat e tyre dhe të plotsojnë me njëherë formularin e të dënave bankare publikuar në faqen zyrtare të këti institucioni për të mundësuar sa më shpet kalimin e ndimes financiare në logarit e tyre.